një trillim fundekrye. Një vendim politik të Edi Rams, i cili ka zgjedhur mënyrën atrore për të siguruar mandatin e katërt, por atë do t'ia djegim. Pas 4 vitesh hetime dhe 255 ditë në arrest shtëpie, Spaku ka njoftuar sot akuzën liderit të opozitës Sali Berisha, por pa publikuar ende një provë për ngritjen e akuzës korrupsion pasiv. Në orën 12 qindra qytetarë ishin mbledhur pranë SPAK në mbështetje të liderit të opozitës me thirrjet Liri Demokraci, duke e dënuar veprimet politike të prokurorëve të SPAK dhe burgosin e Sali Berishës. Në një deklaratë para se të hynte në derën e prokurorisë së posaçme, kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi SPAK se është mbajtur 255 ditë në arrest me urdhër politik pa fakte, pasi dosja Partizani është një piramidë mashtrimi e krijuar nga Rama. Sipas liderit të opozitës, në dosje nuk ka asnjë firmë të Sali Berishës, por gjithçka është bërë nga Rama, Basha dhe Eveliaj. Me urdhër politik, mercenarët e prokurorisë politike të Edi Rams mbajnë në arrest antikushtetues kryetarin e opozitës në Shqipëri prej 225 ditësh pa asnjë fakt, dokument apo dëshmi, përveçse me dëshirën, vendimin e Edi Ramës, SPAK, Prokuroria Private Politike e Edi Ramës, me dosjen e klubit Partizani, krijoi një piramidë mashtrimi, shkreu dhe manipuloj qindra dokumenta publike, kreu shkelje kushtetueset përsëritura dhe la në burg të paligjshëm shtëpie, Sali Berishën me qëllimin e vetëm për të shërbyer Edi Ram. Firma e Sali Berishës nuk ekziston në asnjërin prej këtyre dokumentave. Të gjitha lejet e zhvillimit të kësaj prone janë dhënë nga Edi Rama, Lulzim Basha dhe Erjon Veliaj. Asnjëri nga këta tre partnerë të zhvillimit të kësaj prone nuk ka përfituar kurrë asnjë qindar nga qeveria e Sali Berishës dhe asnjë dam nuk është shkaktuar shteti. Dokumenta zyrtare provojnë se privatizimi është nisur nga qeveria socialiste, kurse ndryshimi i destinacionit nga terren sportiv në truon ndërtimi është bërë nga Edi Rama. Kreu i Partisë Demokratike u shpreh se po shkon të marrë akuzë politike dhe se gjithçka është e diktuar nga Rama për të zgjatur regjimin e tij. Sot un po shkoj të marr akuzën politike dhe të njihem me materialet që kanë manipuluar ose fshehur në kundërshtim me ligjin për të justifikuar aktin e tyre kriminal, akuzën pas një provë fakt apo dokument, por vetëm të diktuar nga Edi Rama. Ky vendim pa asnjë bazë ligjore ndaj Sali Berishës në vitin elektoral, përfshirë dhe izolimin dhe pa mundësinë në aktivitetin e tij si deputet dhe lider opozite prej pothuaj një viti, është dëshmi se Edi Rama është i gatshëm të bëjë gjithçka për të zgjatur jetën regjimit të tij duke shtruar krimin politik në votë dhe votën në krim. Ky vendim është gjithashtu një dëshmi e qëndrimit të Edi Ramës për një Shqipëri pa opozit, një lloj si jati ti Kristaq Rama. Pas qëndrimit rreth 23 minuta, ku u shënjor me akuzën, kreu i Partisë Demokratike e Sali Berisha e cilsoi SPAK-un si një piramid, duke renditur të gjitha dosjet që ndodhen në këtë institucion. Teksa sipas Berishës, pas fitores së zgjedhjeve, do të ketë një garë për kryeministër, cili do që do të sfidoj Berishën. Vizitova dhe pjesën muzeale të skapit. Dhe pjesën muzeale të skapit gjinde ora 400.600 euro e qëndisur me diamante durata e Edi Ram, gjinde fotografia e Amand Jostrifit për meritat e tij në spekulimin të mashtrimit botëror, Ymerlala, tek i jep të dumanit 1 milion euro për pyetje që si bëri, Gjindej, Taulant Balla, i cili po mirë të shpërbim në sueltet për lirim në vrasve të Luzim Kuls, Gjindeshin dokumentat nga Greqia të i rendës me 5 mbiemra,
të cilat i ruante dumanin kasafor, 300 milion euro të sterilizatorëve të Edi Rams dhe të mbeqjes, 300 milion euro të Dilma Nushit, që i ndan me Edi Ramen, 4 miliard euro të Edi Rams dhe Ala Labarit, gjithë pra, kjo është shpella e krimit të organizuar në Shqipëri, i pandehur, i pandehur. Ato që kanë patur, ato që kanë patur, asnjë gjë tjetër përveç 500 faqe mashtrime, i gjithë qëllimi kësaj është t'i kapin kokën Partisë Demokratike. Po unë garantoj shqiptarë se Edi Rama do përgjigjet për këte. Garantoj demokratëse shumë shpejt. Do t'alëshojmë me atë që aje ka aqkef në tokë. As fitore së zgjedhjeve, do ketë një garë për kryeministër, cili do të dëshon të vita sfidoj Sali Berishën. Por teksa është futur në banesë, kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka deklaruar se do të ketë një revolt të përgjithshme, një lëvizje të përgjithshme e cila synon për të rikthyer shqiptarëve votën e lirë. Edhe pse nuk dha një datë të saktuar, kreu i Partisë Demokratike theksoi se me Edi Ramën nuk ka zgjedhje të lira. Është krimi qeverisë teknike. Me Edi Ramën zgjedhje të drejta nuk ka.